Kombëtarja shqiptare e futbollit do të luajë këtë të enjte në Poloni një sfidë historike për pjesëmarrje në Kupën e Botës, një duel i ethshëm ku e vetmja rrugë për të vazhduar më tej është fitorja, e cila padyshim kërkon gola, dhe bilanci i golave me fanellën e kombëtares për lojtarët që janë pjesë e listës së të grumbulluarve nga Silvinjo nuk është ndër më të mirët. Në total janë 13 nga emrat në listë ata që kanë gjetur rrugën e rrjetës me kombëtaren shqiptare gjatë viteve si kuqezinj. Golshënuesi më i mirë i listës aktuale është Nedim Bajrami me 7 gole të shënuar, i ndjekur nga Asani, Uzuni dhe Broja me nga 6. Më pas vin Asllani me 5 dhe Laçi me 4 si lojtarët më të spikatur në fazën e realizimit me fanellën kuqezi në grupin aktual. Në total këta 13 lojtarë kanë shënuar 46 gola, që përbën pak më shumë se gjysmën e golave që ka shënuar Robert Lewandowski në karrierën e tij me Poloninë. Sulmuesi i njohur polak ka realizuar 88 herë me ekipin përfaqësues. Ndërkohë në radhët e këtij ekipi janë dhe 4 futbollistë të tjerë që kanë realizuar më shumë se 10 gola me përfaqësuesen: Grozicki 17, Zielinski 16, Swiderski 13 dhe Piontek 12. Ky do të jetë padyshim një avantazh jo dhe aq i vogël për polakët në duelin e së enjtes. Trajneri i Polonisë Jan Urban doli në konferencë për shtyp në krah të kapitenit Robert Lewandowski, ku foli për situatën aktuale të kombëtarja e tij në prag të duelit ndaj Shqipërisë, i vlefshëm për play-offin e botërorit. Këtë përballje Urban e vlerësoi si një nga më të rëndësishmet, teksa u shpreh: "Kjo është ndeshja më e rëndësishme për mua, kjo është një sfidë vendimtare për ne, që nga ndeshja e parë në drejtimin tim nuk ka ndodhur asgjë që na bëj të dyshojmë se ekipi është më i bashkuar. Botërori. Nuk më pëlqen të kthehem siç ishin gjërat. Në kohën time ishte më e vështirë të arrije finalet. Gjithmonë ndihem i trishtuar që kaq shumë ekipe mund të luajnë në Kupën e Botës ose në Kampionatin Evropian dhe jam shumë i lumtur që pata mundësinë të luaja në Kupën e Botës. Shtyllat e ekipit. Shpresat e mia i mbështes te ekipi. Shumica e lojtarëve luajnë për klubet e tyre, kështu që është jashtëzakonisht e rëndësishme që të ruajmë një ritëm ndeshjeje. Po funksionojmë mirë si ekip. Aspekti atletik nuk duket të jetë problem. Gjatë kohës që unë kam qenë trajner nuk ka pasur shumë ndryshime midis lojtarëve. Talenti 17 vjeçar Pietruzhevski që luan te Porto. Është e mundur që ai të luajë në formacionin titullar, por nuk është domosdoshmërisht kështu. Nuk kam asgjë për të fshehur si trajner i ekipit kombëtar. Nëse duhet të flas hapur për vendimet e mia, e bëj. Gjithsesi, nuk mund t'i kënaq të gjithë. Për Berezinskin dhe Grozickin. Këta janë lojtarë tek të cilët mund të mbështetem. Ata mund të ndihmojnë në dhomat e zhveshjes me përvojën e tyre. Nuk mund ta blesh këtë. Kjo do të jetë gjithmonë e dobishme për lojtarët e rinj. Ata e kuptojnë se ky mund të jetë fundi i karrierës së tyre në ekipin kombëtar. Unë mbështetem te eksperienca e tyre për të ndihmuar në momente të vështira dhe për të bërë pjesën e tyre në dhomat e zhveshjes. Vlerësimi për Shqipërinë. Të luash kundër kësaj skuadre ka qenë gjithmonë e vështirë. Kundërshtarët kanë potencial më të madh se vetë skuadra. Lojtarët që luajnë këtu në vitin 2023 janë zhvilluar. Skuadra është shumë e fortë dhe ne kemi avantazhin e ndeshjes në shtëpi. Në mbrojtje ata janë shumë të fortë. Është e vështirë të krijosh raste kundër tyre. E gjitha kjo vjen në kurriz të lojës sulmuese. Shpesh është një kompromis, duhet të merremi me pikat e tyre të forta, duhet të luajmë një nga ndeshjet tona më të mira për t'i mposhtur, le të luajmë më të mirën tonë dhe të fitojmë. Portieri. Mendova se gjërat po ndërlikoheshin për ne. Mendoj se Skorupski do të ishte ai që do të mbronte portën. Nuk kemi shumë përvojë në ekipin kombëtar tani. Portierët aktual janë ende duke u zhvilluar. Le të shpresojmë se do ta bëjmë siç duhet. Milik. E dim si ishte gjendja e tij shëndetësore, nuk mund të heqim dorë nga lojtarë të tillë, po kemi vështirësi të zgjedhim sulmues. Objektivi. Po e trajtojmë gjithçka si një ndeshje me dy ndeshje, po i monitorojmë të gjithë lojtarët tanë, suedezët dhe ukrainasit. Nuk do të ketë kohë për këtë më vonë. Për momentin po përqendrohemi te Shqipëria. Nuk do të ketë asnjë fjalë për ndonjë kundërshtar të mundshëm. Qëllimi është të kualifikohemi për kampionatin botëror. Ne duam të fitojmë. Secili ka stilin e vet të funksionimit. Nuk po bëjmë asgjë të veçantë tani për tani. Ajo që kemi bërë deri më tani ka qenë e mirë. Nuk do t'i ndryshojmë gjërat dhe të jemi të pasigurt nëse ato do të bëjnë ndonjë ndryshim. Po ecim përpara, duke ecur përpara. Mendoj se stabiliteti është gjithmonë një gjë e mirë. Idetë e reja nuk janë të këqija, por kërkojnë kohë. Nëse shihni përparim, është në rregull, përfundoi trajneri i Polonisë.